Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kayfa antum min idha nazala ibni Maryam fikum wa imamukum minkum. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi që transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, si do të jetë halli juv kur do të zbresa, kur do të zbresa Isa alaihi salam, kurse imami juv do të jetë nga umeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, imami juv Mehdi do të jetë pjesë umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu duhet të sqaroj një detaj të rëndësishëm që e përmenda dje e që sipas kohës nuk mujta me e përtheku. E sot do të mundohem të e bëj një sqarim vetëm mës në mbesë si zbrastir e këti krahasimi dhe të kësoj informate fetare që ka të boje mes Mehdiut dhe Isës alaihi salam. Ne dje përmendëm se kur do të zbret Isa alaihi salam në Sham, imami muslimanve do të jetë Mehdiu, edhe ai ka rregullu safat, don me fillu namazin, për një herë në saf do të vije Isa alaihi salam. Do të zbresë haberi se zbriti Isa alaihi salam. E Isa alaihi salam Mehdiu do të thotë Isa alaihi salam, dil imam, ai do të thotë jo. Dil te tekrimet li ummeti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, në shenjë respektimin ndaj ummetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kështu është në hadithe. E shtash dikush mund të e parashton si pyetje, a Mehdi është me thonën më me vlerë apo Isa alaihi wasallam është më me vlerë? S'ka dyshim se Isa alaihi wasallam është më me vlerë. Sa është pejgamber, Mehdiu nuk është pejgamber. Ai është një besimtar i mirë, udhëheqës prijes i muslimanëve i drejtë, që Allahu ka me inspiru dhe ka me ndryshu gjendjen, dhe ki ka me ndryshu gjendjen e botës dhe njerëzimit në atë kohë. Por me gjithatë, nuk është më i mirë se Isa a.s. Edhe me regullat fetare, Isa a.s. është më prioritar për medal imam. Sepse në gjunë tonë me thonë, ai gradën për imam e ka më të madhe se Mehdiu. Andaj duke e ditë këtë realitet, Mehdiu do të thotë Isa alaihis salam, dil imam. Se e dinë se kjo është pejgamber dhe në grada është më e madhe. Dhe Isa alaihis salam do të thotë jo, ti dil në shenjë respekti po të lonë, në shenjë respekti të omegit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sikurse tekrime i thënë ikram, do të thotë donjëherë tekrime i thënë edhe kryet vendit, të ki po shkon me një shpi, shpia e kujt është, e domaqinit shpis, ama e qka ban të hunë që të krimja e ti, të krimja të hunë krye të vendit, edhe pse krye vendit është pronë e ti, së është pronë e jote. A e ka ma shumë hak mu ule ati, dhe a e vendos kush dhe të ulet ati. Kur të uli në atë vend, të zdo me thonë se ti u bone në shpi maj manë se ajë domaqinit shpis. Jo, ti e misafir momentan që e ka dasht me të nderun. Jo se ti nga shpije maj masaj. E Isa a.s. kur je për parësi Mehdiut, a i donë me nderu Mehdiun dhe umetin e Muhamedit a.s. e jo se Mehdi është ma hakli se a i me dol imam. Andaj mas kësa imam lëkut, mas këti imam lëkut me thonë, pasi që e falë namazën e sabahot Mehdiu, Mehdiu i botë tabi Isis a.s. dhe i nënshtrot gjykimit ti. Isa a.s. botë prijes i muslimanve dhe udheqës i muslimanve, madje Mehdiu luftonë nën komandën e Isës a.s. Vazhdon do nën komandën e ti. Pra ja ban teslim huqëmatin, pushtetin, hilafetin Isës a.s. Kjo është që të mos keq kuptohemi, që të mos na vije shejtonit të na bëjë vezvese. Do në kjo ndodh vetëm në namazën e sabat. E ban një gjest Isa a.s. për të nderu dhe për të manifestu respektin e ti dhe nderin e ti ndaj umetit të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, dhe ai me tregu, edhe pse ka ardhur në këtë zaman, edhe pse Isa alajhi wasallam ju ka shpallë Injili më herët, ky me këtë tregon se shtashe tutje i bëhet tabi hukmit dhe gjykimit sipas asaj që ju ka shpallë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe sipas sunetit të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Andaj edhe i lidhet Mehdiut edhe këtë mesazh e bart në vete. Saj, nuk ka me gjiku me Injil, por se ka me gjiku me
Kur'anin famë lart dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se Kur'ani e ka derogun shpallë, i ka derogut gjitha shpallet e mëparshme, duke përfshin këto edhe Injilin, të cilin Injil ju shpall më herët Isa alaihis salam kur ishte ai në tokë. Këto janë disa detaje, disa krahasime modeste që shkurtimisht mundohem të i tregoj, vetëm që mos na mbetet ndonjë huti në kokat e tona